Sot është e diel dhe është dita e dushit për ne në Gjermani. Po edhe për ju në Shqipëri, besoj. Po këtë dushin e të dielës këtë herë do ta kem pak më emocionuese, sepse kam bler disa produkte të reja nga Joy Buy dhe i gjeni pak se çfarë është. Një set nga Kerastase. E gjeni dot se për sa e mora unë këtë nga uljet e Joy Buy? Nga 70 euro që ishte ky seti komplet, diku te 54 euro. I gjithë ky seti është për flok shumë të dëmtuar dhe të thatë dhe ka këtë shampon, ka këtë kremin i cili lihet në dush 5 deri në 10 minuta dhe i fundit është ky leave-in, të cilin e lë në flok deri në larjen tjetër. Tani unë do lahem dhe do t'ju jap përshtypjet e mia të para mbi këtë setin. Të shikojmë a ja vlen vërtet kaq shumë sa thuhet apo jo. Për dy gjëra ja vlejnë shumë këto produkte që blen pak më të shtrenjta se normalisht. Një, për aromën që ka, shumica e tyre me të vërtetë kanë aromën më fantastike që ekziston. Edhe e dyta, mjafton të hedhësh një sasi aq të vogël shampoje, për shembull, dhe të bëhet floku komplet me shkumë. Tani do provojmë edhe këtë kremin që ishte për të qëndruar në flok. Unë këto lloj kremrash që qëndrojnë në flok, i dalloj te floku im nëse arrin ta krejnë direkt sapo kaloj krehrin apo jo. Tani të shikojmë nëse do ndodhi me këtë e njëjta gjë. E nuk e di sa do të hedh, do hedh një pak, pastaj shumë. Këtu është zona që është më problematike. Tani shikojmë që do e krej bubulishën apo jo. Okej, e kreu. Shikoni, e zbuti komplet. Tani më ngeli edhe t'i thaj edhe t'i stiloj edhe të shkojmë përfundimin tamam. Okej, se unë bëra edhe një provë sot për herë të parë me Dysonin dhe nuk është se e kam krijuar edhe aq mirë sa do doja ta krij, por gjithsesi floku ndihet jashtëzakonisht shumë i butë. Edhe pse me disa produkte specifike, siç janë këto të flokëve apo të fytyrës apo për shëndetin, duhet që të kalojë një farë kohe që ta shikosh tamam rezultatin, por mund të them që me larjen e parë unë flokët e ndjej jashtëzakonisht shumë të butë. Kështu që për mua ky seti që bleva te Joy Buy me të vërtetë që ja vlen. Nëse doni të bëni edhe ju blerje në Joy Buy, mjafton të shkarkoni aplikacionin, të plotësoni të dhënat tuaja, të zgjidhni produktet që doni të blini, sepse Joy Buy ka një larmishmëri produkte, si për elektronike, si për shtëpiake, detergjent, produkte për flokun, make-up, nga të gjitha markat, nga më të ndryshme. Unë patjetër që do t'ju lë dhe një kod që të merrni sado pak ulje dhe mund të bëni porositë tuaja në Joy Buy.